Paraja si një ndër mundësit më të mira të përmbushjes së kërkesave tona, arrin të shpenzohet në forma të ndryshme. Shumë qytetarë për shkak të ndryshimeve të fundit në aspektin ekonomik, të vetme shpenzime i bën vetëm në gjërat elementare. Mirpo ka edhe të tjerë që përveç mbathje shpenzojnë deri në shifrat marramendese. Në çka shpenzon më shumë? Në botë gjatë ditës. Deri në so, paret shkojnë brenda ditës vetëm për ushqim. Pavarësisht 5, 7, çfarë diçka. Mendon se është shumë? Po tash s'po dim. Qëta shumë bëjnë si mesatare që? Jemi mësu tash mo. Po. Po për gjana tjera, a rrinë dështa me bu shpenzime? Qoftë për veshje, për ndoj qef tondi nëse ki, ndoj shëtitje? Pa e kretë munduhem mi arritë ka pak, mi bëjnë e varë mesatare. A po mundin e avë jo? Po po, gjëse vja dollim. Alimderi. Shpenzoni mësë shumë ti? Për në, po, për shka, cila është arsia në ushqime, në veshëmbake? Ushqime më shumë të dhe veshëmbake. Në, ose në qëfar shifra është arrini për ushime, gjatë një muaj? Gjatë një muaj se dhëtë be dogarici atërci i sa për shumë një të bëli një shpi, një më dhëtë antarë, vish për ushime, ofë 400 evre i hargjëj. A, jo dalin, ose a mjaftojnë për një muaj? Po, nësë më një të e ashtë një bëhe që vera tjera, që shtu. Êshtë shumë për ju? Jo, shfa shumë, dojtë. Se me qenë se jeni dietantuar, nuk është edhe shumë, ëh? Jo, s'është shumë. Për veshje për mbathje më shumë. Për veshje edhe për mbathje shpenzoni më shumë. Sa është një vlerë ose cili është gjëja më e shtrejtë që e keni në vesh mbathjen e juaj? Gjëja më e shtrejtë në vesh mbathje mbathet pa shumë ti. Dhe në sa shkon? Pak shkyrë në atë më të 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 morën pumba për shumë. Të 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 Që që ti përshavë 25 euro? 25 euro, a? Janë tërhashme, pa vërsisht qmimit. Po, po, atë mija. Në qka shpenzoni mësë shumë ti? Unë shpenzoj jo shumë, se s'kom. Kom një pension, 300 euro, pa 4 euro, 300 euro, edhe unë shpenzoj parat në ushqim. Në ushqim, vetë në ushqim. Parat, unë mendoj jonë, po mendoj gjithë Kosovarët, paraj e Kosovarët, të që më të varëfu, i qoj në ushqim. Se shumë të kime hamur për ditë, dy hera, për tre ditë. E si a bëni për gjanat e tjera, për shumë për vesh mbathje dhe për gjanat tjera që janë të rëndësishme? Për vesh mbathje, me thonë vërtetën, të shkohë në fundit, haqoj pak, që të që i kom veshin, kom që nështë... Shka keni më të shtrejt veshur sot? Shtrejt sot i kom që të patike, i kom bleje ma shtrejt 65 euro. I kom bleje shtrejt patike, që të kom bleje që i kom pak që të shkyme që do. Këm blejë në Angli, që të mëti më ka me. Në Angli, a? Në Angli këm blejë, në Angli këm qenë shumë herë në Angli, së një përsoj i gjunës angleze, këm qenë dhe zyta ishtë në Angli, edhe këm qenë edhe këm djallin në tje, këm qku të djallin. A ju dalin ato 300 euro të pensionit? 300 euro nuk më dalin mua për, sepse paguj vetë tatimin në Lipron, paguj rrimën, ujin, pasimin e shkallëve, interneti i shtrejtë, është të kom 23 e internetin, shumë shtrejtë, ato nuk dojnë në asku, nuk i dojnë 300 euro, që ose i pagun vetë shërbimet komunale gjitha, nuk i dojnë, që 300 euro dhe të rëndit. Në që në shkojnë për ato, jesin 60 euro, me mona i bali, shka nuk dojnë. Në zani mësë shumë të, në ursime, në veshëmbakje? Ja, vesh në ursime qikë. Vetëm në ursime? Ja, se s'kemi ma shumë pare. E ka bërë, do të thotë, gjendja ekonomike në Kosovë që ju me shpenzu vetëm në ushqime? Lejmë një shka tjeshëm ma pak, amur, kretësisht. Na shpenjë parët në ushqime dhe pak ujtë, për shemë, dhemje, ujë, rrimë. Gjonat elementore? Po, atë që në të mëzë tashme. Po kredia, keni? Ja. Nuk keni pas asë njëherë? Ja, prej në letës të kështu jo, ja se tashem penzi. A di që është penzije? Pensioni, po. E, penzije me 100 euro. Dhe dhëtë vetëm me 100 euro arrini me mbjetu? Ja, së mbjetu, e mi shpenzojmë dhe rezervë, amo që ashtu që. Nuk ka mundësi teknike ma shumë.